Selamu alikum, fëmi të dashur. Pesoj se dhe këtë episod, po e presnë më padurim të shikoni gjërat që kemi përgaditur në vejem për ju. Fëmijët do ju selin si shdo her tjetër, gjërat të bukura, interesante dhe shumë e vlerë. Si shdo her tjetër, fëmijët kam përgaditur hadithet të bukura, poezi, piktura, dekore, të cilat mund t'ju hy në pun në jetën e përdeshme. Besoj se në epizodat e kaluara keni marrë shumë një huri të reja dhe presë në më padure të shikon edhe gjëra të reja që fëmijët do ju silin më pas. Andaj, në ndi, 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 ndishtë një edhe në këtë epizod ku fëmijët më pas do ju silin gjëra të bukura. Të ndjekëm. Selamu alaikum, Hafsa. Aleikum, selamu alaikum. Havsa, si pokale në këtë ditë ka që të bukur? Pokale e shumë mirë, po te? Edhe unë pokale e shumë bukur, elham dhe me fillimin e ditës, dhe të të me fillimin e emisione të këta podi. Do nga të se për këtë epizod, qëfar ke përga ditur, qëfar poezie? Për sot, kam përgjithu një poezi për jetimin. Shumë bukur, po pse je frimzuar të ashkruash këtë poezi? pasi që të kujdesesh për një jetem do të thot shumë, pra jetime është diçka që ne për, për të kujdesemi për të, do të jemi në gjennet. Dhe qëfar ke përshkruar në poezin të ndë, vjerën e jetimit, apo rëndësin e ti? Në poezin time, në fakt, kam përdurë në fillem se si jetime, pra si jeta e ka lënduar jetimin, por pastaj a e është mësuar, pra jetimit, Allahu me siguri do t'ja pranaj lutjen që në gjenat uh, a të takuet me prendrit e ti. Uh, shumë bukur hafsa, do fillosht tani na e të nëjë tërgosh edhe poezin të ndë që e kishë që kruar në lidhe me jetimin. Po, siguresht. Jetime, pse kjo jet ka shumë më lëndaje, pse më duhet të jetaj, pse o zët askors as më përgjigjat, e sa shumë shpirti më digjat, sepse mos të kishë prend, është vërtet marrë, për përqafimin e tyre, shumë madhe të marë, sepse fjallët e tyre vlejnë sa një jetë, nuk mohuhet fakti se është dhimbja e vërtet. Madhëruari Allah, lutjen ti me pranoje, zdo fëmi në këtë botë me gjenet begatoje, jetën e tyre në gjdo aspekt lehtësoje, në mungesën e prendrëve me shpërgjime e tua zëvënësoje. Largoje prej tyre, vuajtjen e mërzin, shëndrojitët e tyre në hari e gëzëm. Allah të shpërblev të avsa, ma shala është një poezimi aftë e bukur, ku në të gjithë përshkruar vlerën e jetime dhe të dhe jetën e ti të cilën e bëm pa prendrit e ti. A të nga rëgosh më shumë rrët jetime, që të, të cilën e marim për përkujtesjen e ti dhe më shumë në lidhje me poezin të ndë. Po, pra jetime është shumë i vlefshëm, jetime është përmandur edhe nga Muhammed Ali Salami, cili ka thënë se kush për kujdeset për jetimin do tjetë si këta dy gishta së bashku me mua në gjennet. Pra ka përshkuruar a fërsin që kemi momo, me mua me dina e nëse për kujdeset me për jetimin. Po t'javësa, që fari sugjerëm fëmijet në qumë se ju vje rastit të shojnë do një fëmijet tim, apo të përkujtesim për ta, apo cilat janë mënyrat të cilat duhet të veprojnë atë aparatyre? Mendoj se mënyrat tim një duhet të silërimi shumë mirë, pra Me jetëm nuk duhet kërtë ju bërtasim, edhe nësa ata gabojmë, duhet t'i këshillohim, pra me jetëm duhet të kemi një afërsi të veçantë. Allohatë është për blejt të avsa, për këto fjallë ka që të bukura, si dhe për uh, poezin të, të cilën a asolla në këtë e bizot. Ishtë një poezim rëkulleshme, të falen dërej shumë. Assalamu alaikum. Alaikum salam. <të> Dhe ja ku jemi këtu sërësh me Muhammedin, Muhammed, salam aleikum. Aleikum salam, Anisa. Muhammed, si kalove sëd? Sëd kalove shumë mirë. Muhammed, a du në tregoj se du në letësh sëd ndo një surë? Po, do të aletëzaj i surën abese. Shumë bukur, a du filasht të në aletëzash këtë surë, Muhammed? Po, me njëher. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزقى أو يذكر فتنفعه الذكرى اما من استغنى فانت له تصدي وما عليك الا يزكى واما من جاءك يسعى وهو يخشى فانت عنه تلحى كلا إنها توكرح فمن شاء ذكرح في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أقفرة من أي شيء من خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسرح ثم اماته فاقبرح ثم اذا شاء انشرح كلا لما يقض ما امرح فلينظر الانسان إلا طعامه انا صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فأنبتنا فيها هبا وإنبا وقدبا وزيتونا ونخلا وهذائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخح يوم يفر المرء من أهله وامه وابيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شان يبنيه وجوه يومئذ مسفره ضاحكه مستبشره ووجوه يومئذ عليها غبرح tërhëkuha qëtërëh Ulaikë humu lë kafëratu lë fëgërëh Allah të shpërblevët, Muhammed, mashë Allah të lezën shumë bukur Për po, ku ke mësuar të lezën shë Kuranin? Unë kam mësuar të lezën Kuranin në Londër Shumë bukur, po të nga ku ke lindur? Në Londër Pra dhe atje ke filluar të mësuar Kuranin? Po Në cilë e ke filluar të mësuar Kuran, Muhammed? kanë filluar të mësoj në moshën 4 vjeqare. Po tani, sa so vjeq i ke? 9. Pra që 5 vite le zonë të kuranë, shumë bukur Muhammed. Muhammed, ka qenë për të vështi në mosh ashtë të hershme të lezësh kuran? Jo, nuk ka qenë. Dhe tani i përsërit mirë suret në mënyrë që mos të, më, të harrash? Po. Atëherë, Muhammed, po ti më fëmjive ju thua që edhe ata të uh, përsërisin shumë kurani në mënyrë që mos të harrojnë? Po, le të përsëritim. Allah të shpërbleft, Muhammed, që në asola këtë surë e kashë të buku në këtë bizot. Besoj se dhe fëmive të ju ketë përgjërë shumë. Allah të shpërbleft, as-salamu alaikum. Alaikum salam. As-salamu alaikum, mamar. Alaikum salam, Anisa. Amar, më ardhë, erdi ku atë të vime dhe të kërublika jote për të kuptuar që farë të regjime uh, na e të regjosh sëtë. Uh, a më para se të na e të regjosh të regjime, që farë po bëjën sëtë pasë që ishte dita a mjaftë të bukur? Uh, në këtë ditë të bukur, unë lezova shumë të regjime dhe tani unë dola të pushoj dhe të shikoj se që farë ambienti bukur është këto shumë bukur, po pasi që unë dalë të pushosh, qëfar bëre më pas? Duke shikuar ambientin, unë pash shumë kosh dhe shpes, si zëq duke cicruar, ma që kotele, dhe shpend pula. Sa bukur, Amar, e, mos ndërlidhe të regjimi me shpezët, kofshët, pasi që i përmend edhe sot në këta të bukur? Po, ashtu është. Shumë bukur atër, a do na e të ledzosh? Po, në regull. Spare do nga tërkosh titullin e tregimit të ndë? Po, titulli i tregimit tim titullohet Veza Art, por lidhët dhe me një pot. Sa bukur amar, duke të është një tregim interesant pasë që titullohet Veza Art. Po, A do nga e Po, me këna të Veza e Art. Një bujk i shpendëve kështë gjithë një pot në të atësoke dhe e mori në shtëpi. Të njësërmen, pota bërë një vezë të artë. Bujku dhe gruaja e ti nuk e besonin syve të vetë. Bujku shumë shpejt u bë shumë i pasur, sepse aja i bën të vezë gjdo ditë. Por një ditë, bujku u bë shumë lakmitar. A i kishtë menduar se nëse e therë të patën, dhe o të mund të janë zirte të gjitha vezët. Duke është se do të gjithë shumë vezë të arta, a i e prejo atë por naturisht a i nuk gjeti as një gjë. A i shqetsua shumë, sa që qau për veprimin që kishte e bërë. Porosia këti tregimi është se nuk duhet të ishtë lakmitar sepse e gjenë me të keqa, sepse e mira vjen nga dalë. Allah, të shpër blizë të amarë, kështë një tërgimi cili më la, më la për shtypje të madhe, po të amarë, ki parë ndonjë herë vizë të artë? Jo, vizë të artë, nuk kam parë, sepse ato nuk eksistojnë. Po në këtë ras, pëse flitet për vezë të arta? Në këtë të flitet për vezë të arta, se të regon se qëfar ka bërë kërë njëri. Të thot ka marrë në shambull vizët në artë, sa bukur po. a marrë. Po ti do bëje ndo një veprim si këtë, të këti njëri jodë? Jo nuk do të bëja, edhe nëse kisha parë një, një pat që do të bënd të vizët të artë, nuk e kisha marrë. Po, nëse do e shihje dikën duke vepruar në këtë lloj mënyre, do e tërheqje vëmendjen apo do e lije të bën të çfarë të donte? Unë do t'i thësha një, do ta këshilloja një herë për nëse uh, ë nuk me dëgjon, më dëgjon, për nëse nuk më dëgjon, atë le të vazhdoj ashtu. Allo, a të shpërblev të amar, uh, amar uh, ti sigurisht ke edhe ndo një mesaj për fëmijet, cilë është aji për fëmijet që ke përgatitur? Uh, që ke kam për fëmijet është se, Uh, se, nëse nuk mundohen i të punani për të fituar para, atëherë më se bën një pun që nuk të bën vetë. Allah, të shpërblevë të për këtë regim ka shtë bukur uh, dhe interesanci dhe mesajnë që mërë nga tja. Allah, të shpërblevë të asilam alikom. Alikom, salam. Salam aleikum, Dea. Aleikum salam, Anisa. Si e sot? Shumë mirë, alhamdulillah, po te. Edhe unë jam shumë mirë, alhamdulillah. A do na trekosh se çfarë kurioziteti do na sjellësh sot? Për sot kam përgjithësor të flas për girafat. Për girafat, duke duke të se do na flasësh për një kuriozitet mjaft interesant. A do fillosh të na tregosh kuriozitetin, Dea? Sigurisht. Girafat janë kofsh me qafë dhe këmbë shumë të gjata. Por kjo nuk është interesant ja, në këtë kuriositet, sepse të gjithë dhe din këtë gjë. Por qofa tyre është 2 metra e gjatë. Gjirofat me ashkoj peshoj 1200 kg, kurse gjirofat femra peshojnë 830 kg. Ato e ka në familje edhe devën, e cila jetë në shkretë A gjirafa mashkull është më ma e fort se një ari pëllar, kurse gjirafa femër është më e fort se një ojk pëllar. Ato konsumojnë gjethë. Qafa tyre ka shtatë roza, ndryshe nga gjitarët e tjerë. Ato i shërbejmë për zgjate një qafës, për të mbledhur gjethet e pëmve të larta dhe për t'ingrën ato. Mirë dhe, po do nga të regojsh se uh, përvesh këtyre cilësive uh, që ko uh, gjirofa, a ko ando një karakteristikë qitër që e dalon nga kofshët tjera, për shambull uh, a shushtruat me kofshët e tjera, apo ko ando një veç, veç, të veçan qitër nga kofshët? Uh, gjirofa është një kofsh e urt, dhe ajo ndo një herë shëqiruat edhe me kofshët e tjera, ajo jetën në savona, në Toka me bor. Dea, po a ka të veçante dhe gjithka tjetër gjirafa? Po, gjirafën e karakterizon edhe në gjyra, të cilën e ka për të kali dhe të zezë. Bukur, Dea, uh, ke për të shtuar dhe gjithka tjetër në lidhje me gjirafat? Unë nuk kam për të shtuar asgjë, sepse kam të reguar se gjirafa është kofësha më e gjatë, me këm dhe qafë shumë të gjatë, është e fortë, uh, është e, e urtë, hanë, 29 kg gjitha për t det. Të falenderoj shumë dea uh, për këto gjerat të bukura që nasullë dhe në lidje me gjirafat. Shpresoj se fëmje ta kënë kuptuar këtë kuriozitet uh, dhe ta kënë mësuar edhe ata di në lidje me gjirafat. Të falenderoj shumë, assalamu alaikum. Aleikum, assalamu. Assalamu alaikum, hubejb. Aleikum, assalamu alaikum. Hubejb, a du në atërgës se për qëfar hadithi të flasës sot? Po, unë do të flasë për hadithin për vlerat e shëqerimit sh të ledzimit të Kurani. A du filasht të në atërgës hadithin? Po, sigurisht. Ka thënë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, ledzojën i Kurani, sepse a i vërtit do të vijen dërmjetësues për shëqeru e si ti ditën e gjykimit. Hubejb, a du në atërgës se si e kuptën të këtë hadithë? Unë e kuptoj këtë hadith se ne duhet të lexojmë sa më shumë Kur'an sepse ne edhe e dimë se Kur'ani është një ndër veprat më të mira se se cilën të shkruan te Kur'ani që e lexojmë kemi kemi sevape. Dhe, dhe për këtë dhe për këtë ne duhet ta lexojmë sa më shumë sa më shpesh Kur'anin dhe vërtet që ai do të jetë ndërmjetësues për shoqëruesit e tij ditën e gjykimit. Hubib, a do na tregosh Si me ndonë ti të ledzuj më, mësë shpeshti kurana apo mësë shumëti në mënyrë që kurani, kurani në ditën e gjykimit të jetë në dërmjetësues për një? Por, si për shambullë për ata që nuk din të ledzojnë kuran të të, të, të gjenjë ndo mësues apo dhe qëka tjetër dhe ti mësojnë dhe ti mësojnë shkronjat e kuranit dhe të, të ledzojnë kuranin sa më shpesh që të, të përforcohet edhe ledzimi dhe ta lexojnë ta, ta bëjnë një orar si për shembull për leximin e Kuranit dhe ta lexojnë Kuranin sa më shpesh. Allah të shpërblej u bej. Uh, Shpresoj se edhe fëmijët kanë mësuar vlerën e Kuranit, uh, si dhe hadithin të cilin e uh, mësuam nga ti. Të falenderoj shumë Allah të shpërblej. Asalamu alaykum. Wa <të> alaykum salam. Selam alejkum, Anisa. Alejkum, selam. Anisa, si po të duket sot e misioni? Sot e misioni po me duket shumë bukur. A të pëllqim punimet? Të gjitha. Uh, shumë bukur, Anisa, do të nga tërgoj shfar punime uh, ki përgatitur për sot? Unë sot do të pregatëdes një punemi uh, që quetë K.O.B. pasi që fëmijëve mund që duen edhe në përshkolla dhe mund që kruen punë si për ndonjë gjë, për diza, si dizajn apo kështë kështë shumë për kërë. Cilat janë njëtet e nevojshme për e një kërë? Njëtet e nevojshme janë një letër, një fletë me në që gjyrë. Qëfar të doni, një? Unë kam zjedhë në gjyrën e verdhë, gërëshërët, gjithësin e lëngët, nuk nga në vitet shumë, por mua më në vitet për të kapur këtë flukturën, pasi që është shumë bosh kube dhe vendosa që të kap diqka. Unë uh, un ka marrë së pari vizorën dhe uh, i kam bërë, do me thëmë, 5 cm të gjitha këto katrorët. I kam bërë këtu katër, këtu tre. Dhe ja pra ka marrë këtë formë. Pastaj, unë i kam shtypër këto me duarë, që të mund të lakuen më letë kur të bëj kupin. Pashtu, shumë në, në vitet shumë edhe kënë gjitësi letrës, kësë lojnë gjitësi, sepse me në gjitës të lënë këtë nuk mund që të punoj. E marim në gjitësin, të më thënë, kam këtu të gatshëm. Po prap, mund të lirë në... Dhe në e kapim këto dyja, pra. Do të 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 dhe të kemi kujdes me koa pjenë do më thënë? Anisa, uh, kënë gjithë si do të të vrehet uh, pas në gjithës, mund të koa për shambull edhe nga pjesa e brendshme, koa pjenë të kjo kubi? Unë fëmir... nuk kam provuar as njerë, por pas i që është në gjithës që vetëm vizlon, nuk besoj se është ndër një problem. Uh, për, uh, mund të kënë dëshirë uh, për shambull fëmijet që të bëjnë pa duke në njitësave dhe mund të përdojnë edhe në brenda. Të një një mund të jetë për fëmijët sepse unë këtë e kam përvuar gjithësuar dhe risa ta bëj mirë, por për fëmijët nësë është hera a parë mund të ndimoj dikush me i rritur. Shpresoj se uh, do mësuan nga te anjësa dhe do përfitojnë shumë, uh, jo vetëm nga te, por edhe të gjithë fëmijët të tjerë. Uh, pasi që u kap kjo pjesë, ta ne uh, kapen këto pjesë të tjera, do me të në të. Falem isa. Në kap të se. Dhe të shikoj mirë sa uh, është ka për mirë do me thë në dhe në gjitë nuk do të aprekir shumë me dorë, apo sepse kur të kapit në letër, nuk funksionon si në gjithë. Nuk kap. A, nuk kap. Mirë. Tani kime edhe... Anën qeter. Anën qeter. Besoj se fëmijët për din tani se se po shkon procedura e kubiton. Pasi që i kapën do me thënë To pjesët, kjo na kam betur e hapur, por unë edhe nga kjo kam mësuar edhe diqka. Se kjo mund të përdoret si shport, me fleta më të mëba, mund të futen gjërat të më thënë që i ke kryesora, apo gjërat që të nevojit në ty, vetë se kjo jo vetëm që shërbin si kup, por mund të shërbin edhe në këtë mënyrë. Shumë bukur, atër kapet edhe pjesa e lartë? Po, sigureshqë kapet. Si përpërpërpërpërpërpërpërpërp Në vetëse nëse duan fëmije ta bënë shport. Ta një kopim edhe këtë pjesë. A një sa mund që të mi prasë shë dhe disonë? Pasi që duhet i vendosi më shumë gjithësa, sepse kjo mund të, që të na lëshot apo që të na prishet. Prisim një më të mirë. Ja, pra. Mund të marrë shenjë sa. Po. Pasi që, ja pra, përfundoj, nuk ka nevoj. Pasi që e bëm një po. do me thënë kubin tonë, që e ka për gjitësa dhe besoj që fëmijëve do t'ju hynë në punë dhe ju të rëgu vasi si bëhet. Tanë i do e marrë flutërën pasi që më duket shumë bësh, do t'a marrë si dizajnë. Si të kërë për kubin tonë. Ata e rëkapit me atë lojnë gjitësi pasi që kjo nuk mund të funksionoj të këflutura. pra kjo mund të hape të fute diqka brenda dhe të vendoset flutura mund të duke shumë bukur, këto mund të avendës një si dekor, në këtë mënyrë, si të dëni. Vecë se ndisha që mësoj fëmijëve këtë gjë, sepse mua më pëlqiu shumë dhe edisha që mësoj dhe atyre. Të falenderoj shumë Anisa për këtë dekor ka që të bukur. Ky është një ndër dekore të cilat fëmijëve besoj si ju ka pëlqyër shumë, si dhe kam përfituar nga e, ju ka nevojitë në për shkolla, si dhe dizajnë për shqëpi. Të shumë edhe një aranjësa, sërë amarekëm. Aleikum Selam. Selam aleikum Sweib. Aleikum selam Anisa. Si po kalon sot? Po kaloj shumë bukur Sweib. Ëh uh, dhe tanësh rodha të mësojmë një gjë të re nga ti, do thot një vizatim uh, do të ri. Uh, A të na tregosh çtiliz vizatime? Ëh kam dëshirë të paraqes një peizazh natyror, ëh duke përdorur vetëm lapsin dhe ngjyrat e bardhë. Shumë bukur. A ta do fillosh na tregosh më shumë rreth të vizatimeve? Po. Pa tjetër, me që tek pejsaqët natyrore përdoret paracitin mësër shumë të i molet, atër kam përgjithur edhe në disa malet. Nuk kam dashur të athu i më në të ninë, për këtë arsye edhe kam filluar të punoj me malet. E, kam filluar duke bërë dy malet, dy rëzmalet. Më pas, me smolit të dytë dhe malit të tëret, kam dashur të bëjnë një ljumë i cili kalon në përmalit e tjera. Si që po shqit, këtu nuk kam përdur diçka teknikë të veçantë, pos ljopsit dhe në gjyrës të bardhë. Kam filluar ta mbush si përfaqin e maleve, me në gjyrën me ljaps në fakt, dhe kam filluar më pas të punoj me në gjyrën e zezë, duke në aje për këtë në gjyrë ka shtë bukur dhe efektive. Sui, po shqit se në këtë zatim nuk e përdur në gjyrat të shumë, ta du nga të regosh se cilat janë gjyrat që i ke përdur dhe pse i ke përdur në gjyrat Nuk kam përdoru asë një loj në gjyre për posë në gjyresë bardhë, dhe me thënë tek lumi dhe tek si përfasja përmbi për male. Kam doshër të përdoru vetëm gjyre në bardhë dhe, dhe shenjat e gjishtërinjve, të dhe cilat janë bushër sigurisht me lapsë. Kjo punim mund të përzjedhët dhe mund të bëhet me në gjyra. Mund të përdoru në gjyre në gjelbër, në gjyre në verdhë, në gjyre në kalëtër pa problemë, mund të përdojnë shumë gjyrat të ndyrshme, mund të përdojnë gjyren e kuqe, portokalli, e shumë gjyrat të tjera. E, tek tjeli, kam doshur ta mbushë dhe ta paraces gjysëm të mbushur, si që për shihet. Dë me thënë, kam përdojnë vetëm lapsin për në gjyrosjen e ti. E, ka qenë një në gjyrosje shumë e lehtë, dhe më mërbenë se dhe fëmijëve do të vi e, do t'ju vi letë pas këshillave të mija sepse është me të vërtit një vizatimi bukur dhe shumë i veçant. Dhe me thënë së pari fëmi të dashur fillojmë duke punuar me malet, dhe më pas fillojmë duke punuar me lumin, e, si përfaqja dhe mbushja asaj e shumë diska e let, për arsye se ajo mund të mbushet vetëm me laps, ose mund të përdojmë gjyra shumë të ndryshme, gjyra mund të ndezura pasi që është ambient i cili është përshkruar ditën. Allah të shpërblevët Sueb, so që sole këtë vizatim ka që të bukur. siç shte dhe ti besoj se fëmjive do i vje thjesht a, a realizojnë këtë punim pas këshillave të tua. Të falin edhe një ardhër, dhe në takim në radhe, së sëra më alejko. Alejko, së sëra. Fëmi të doshur, pas të vizatimi ka që të bukur, si dhe gjërave të tira të cilat realizuam në këtë epizod, unë shpresoj se të jeni ndjetë të kënoqur me gjërat të cilat le, realizuam. Dhe në takim në radhe, së sëra